Jo, jo, kështu, kështu. Na po lypim arsyen çka kanë me mshkim. Ky është instrument i opozitës. Dhe është e pa drejtë edhe jo legjitime me kërku, pa din ku është problemi. Ju ka mbet mentaliteti opozitar. Dhe tash edhe qeverinë e vet po e shohin prej këndit opozitës se s'po ju pëlqen, se s'po kanë fakte, se s'po punojnë. Edhe po mendojnë që janë ende në opozitë e me kërku komision hetimor parlamentar. Po ju kur e keni ditë që ose nëse ose keni ditë që keni me pasi probleme ligjore në proces. Pse keni hyrë në proces till kur e dini që çfarë probleme ligjore? Ata qysh kërkon ti prej opozitës? Ne se kemi asnjë problem. Përmendim komisionit. Jo. Ti prap thua edhe unë po nisi komisionin të humor, e por lutem po kërkoj që opozita më dhon 6 deputata. Jo, s'ka ndolla as ndova as njëherë. Ne kemi probleme. Jo, nuk ndolla, jo, më dhon ti opozita deputat, hajde ato mua. Probleme ka majoranca, probleme të mëdha, jo të vogla, shumë të mëdha, jo vetëm procedurale. Vetëm sa vileci. Probleme. Ju e keni komisionin, ju e keni kryesimin e komisionit për tregti. Ajo është. A keni kryesimin e komisionit për tregti dhe energji? Ne ju. Pse keni vendosur debatin aty? Te na nuk është kufizimi as procedura as periudha. Ne jemi për të gjitha hetimet e mundshme, jo vetëm sektorin energjisë, jo vetëm për periudhat e caktuara, për të gjitha. Ne jemi aty dhe do të jemi aty. Por nuk po ju mohon askush qenurit juva aty. Po atëre bëjeni zgjidhje, kalon në fazën e... Mos tento me ik përgjegjësisë, mos tento me i dal të proces... Po të them ty, po po mendoj... Po të po, jo, nuk ka përgjegjësisë. Po jo, nuk ka përgjegjësisë. Po jo, nuk ka përgjegjësisë. Nuk ka përgjegjësisë. Po të them me ik. Nuk ka përgjegjësisë. Po të them me ik. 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 Po të them me ik.